Për qështje civile, të drejtën e punës dhe pronës, trashëgëmi, kompenzim dëmesh, dhunë në familje, divorc e kujdestari fëmijësh, diskriminim, gjoba e shumë qështje të tjera në lidhje me të drejtat e njeriut, bashk me këshiltarët ligjor të Klardit dhe avokatët të ndryshëm, takuemi çdo të mërkurë nga ora 8:30 për të ofruar këshilla juridike. Për çdo pyetje apo këshill, mund të na kontaktoni në Viber në numrin +33 48 44 66 00. Kjo rubrik implementohet nga organizata Klard në bashkëpunim me TVN dhe me përkraje të ambasadës amerikane në Prishtinë, Departamentit të Shtetit Amerikan, Byros Narkotik dhe Ndërkombëtar dhe çështjeve të zbatimit të ligjit. Mirëmëngjesi, kthehemi sërish si zakonisht çdo të mërkurë me rubrikën Koha për Këshilla Juridike. Si zakonisht në këtë rubrikë ftojmë mysafirë të fushave të ndryshme të sistemit të drejtësisë. Jemi akoma në fazën e informimit të publikut të shërbimeve të ndihmës juridike, qoftë nga institucionet, qoftë edhe nga organizatat e shoqërisë civile. Sot me ne është zotri Naim Osmani, drejtor i organizatës CRPK, respektivisht projekti për të drejtat civile në Kosovë. Zotri Osmani, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Organizata CRPK është një organizatë e cila operon ose them kështu vepron, ofron shërbime juridike në Kosovë pothuajse më shumë se 15 vite. Jeni të fokusuar respektivisht të specializuar në fushat e caktuara për grupet e caktuara të qytetarëve, të cilët ofrojnë shërbime juridike. A mund të na tregoni në pika të shkurta cili është misioni i programit për të drejtat civile në Kosovë dhe mënyrën se si operoni, mënyrën se si veproni atë pjesën e specializimit që ne keni ju si organizat, realisht asnjë prej organizatave shoqërisë civile nuk i ofron ato lloj shërbime të ndihmës juridike që i ofroni ju. Po më saktësisht programi për drejtat civile në Kosovë, si shnihet shkurt CRPK, është një organizatë e cila vepron që nga viti 99, vërtet. Ndërka që prej viti 2002 punojmë si organizatë e pavarun, si organizatë e bazuar në të drejtat e njeriut, dhe ofrojmë ndihmë juridike, ndihmë ligjore, falas për kategoritë më të cenuara të popullatës. Kategorit jënë të përcaktuara në bazë të projekteve, kështu që kryesisht numri më i madh i përfituesve nga shërbimet tona kanë qenë ata të cilët janë të në kuadër, në vërtet që janë personat të grupe qëllimore të Komisariatit Lartë për Refugjat, gjeshesh UNHCR-it, me cilën jemi partner që nga viti 2002, dhe ne ofrojmë domthonë ndihmë ligjore në të gjitha çështjet civile të cilat me të cilat mund të ballafaqohen këta persona nga këto grupe të cilat ne e quajmë të cenueshme. Pjesa më e madhe e tyre ka qenë nga vërtet vijnë nga komunitetet pakizë, si komunitetet të cilat konsiderohen të jenë më të cenueshme, Roma Shkali dhe Egjiptian. Me gjithat kanë qenë të përshira dhe edhe komunitetet, gjithësish grupe tjera. Mënyra se si veprojmë ne, një femis tradicionalisht si organizatet cile jemi shumë mobile, do të thotë klientët ne vizitojmë në vendet e tyne, kemi një logistikë shumë zhvillume, do të thotë çdo ditë juristët tanë janë në terenë, dhe janë, do thot, gjendën në ato vende ku njerëzit kanë nevojnë për ndihmë ligjore. Janë, kemi një numër të madh të juristëve të cilët kanë përvojë të gjatë në këtë lami. Si mund të, përpos zyres qendrore që e keni në Prishtinë, nëse zgaboj ju keni edhe zyre regionale,
në qendrat kryesore të vendit. Në vërtet kemi pas, tash më nuk kemi, tash jemi të fokusuar të gjithë në Prishtinë, megjithat do thotë jemi çdo ditë në përdiçta pjesë e Kosovës. Po them, kemi një logjistik të mirë që neve na mundson të jemi në çdo kohë në tërë Kosovën. Siç e ceka, do thotë kemi një ekip mjaft të profesionalizuar, gjithsesi me përvojë të gjatë, me ekspertizë të mirë, shumica pytyne me provime të jurisprudencës, mandej edhe me tituj akademik, juristat e cilët punojnë një kohë të gjatë, domthonë me vite të tëra, dhe kjo na mundson neve që t'i ofrojmë të gjitha ato shërbime juridike të cilët mund t'i ofrojë një person i autorizuar me ligj. Kemi përvojë të mirë jo vetëm me punë në ofrimin e ndihmës ligjore brenda Kosovës, por njëkohësisht ne zbatojmë edhe projekte në nivel regional, do thotë ku përfshihet edhe ndihma ndërsjellë ligjore ndërshtetnore. Kuptohet me partneret e cilat i kemi në region. Çka konkretisht me këta partneret regionale? Po kryesisht kemi të bëjmë me çështje dokumentacioneve, rregullim të statusit, me çështje të pensioneve ndoshta, sepse edhe kjo është pak më shumë. Më tepër ka qenë puna e fokusuar me qenë se me shpërbërën e Jugosllavisë ka mbetur një numër i madh i njerëzve të cilët nuk e kanë pas rregulluar statusin personal. Do thotë çështja e dokumentacionit, çështja e përcaktimit të identitetit. Kështu që kemi punu shumë edhe ende, punojmë me personat e zhvendosun, të cilët kanë nevojë për dokumentacion. Këto e bojmë për mes partnerve të cilët i kemi në region, do të thotë në të gjitha vendet e ishë Jugoslavisë. Kemi, do më thonë, edhe ato rjetat e ofrusve të ndihmës ligjore në nivel regional. Kërkojnë ndjesë në imë. Po. Për ata që në përcjellin, naturisht i ftoj që ta shfrytëzojnë mundësinë, me qenë se kemi edhe Naimin këtu, që të na kontaktojnë, të na thrasin e numrat e telefonit, numri i telefonit vazhdimisht shfaqet në ekran, ta përsërisë edhe njëherë, mund të na kontaktojnë direkt ose të na shkruajnë në Viber në numrin e telefonit 048-44-66-00. Naturisht që qytetarët realisht kanë nevoj, si që përmendet edhe ju maheret, edhe ne në një periudhë kemi pas ato zyret regionale, naturisht që kërkesa ka pas jashtëzakonisht të mëdhaja, sidomos në pjesën e fokusit të nxjerrjes së dokumentacioneve të cilat janë nevojit për qytetarët që janë zhvendosë për shkak të pasojave, të ndryshimeve, të kufive, të në periudhët e viteve 90, do më thonë në milenumin e kaluar. E kemi qytetarë cilët akoma kanë nevoj për regullimin e statusit, si që përmendit ju. Qka ma konkretisht që mënyrë që qytetarë të tjene dionin në rrasë kanë nevoj të nxjerrin do një dokument qoftë në Malzi, qoftë në Serbi, qoftë në Bosnë dhe Hercegovinë, qoftë edhe në Kroaci, mirë po, kryesisht në këto vende, për përdej këto vende cilat akoma nuk janë antare të bashkimit evropian. Ndonë se ne kemi njësër projekt të cilat i implementojmë, do shta është për këtë emision është ma me rëndësi të flitet për këtë projektin e eliminimit pashtetësisë, po do kalojmë edhe atje. Parandalimit, po. Do kalojmë edhe atje. Edhe ku në vërtet përfshihen këto çështjet e cilat i përmendet ju, do më thonë regullimi statusit personal të individve, sigurimi dokumentacionit. Ne këtë punë e krymë që nga viti 2006, në mënyrë, madje në momentet caktura o krymë në mënyrë kampanje, dhe thotë ku jënë është ofru ndim ligjore për mbi 2-3.000 persona, individ të cilët kanë qenë pa dokumentacion, që e kanë pas statusin e pa rregulluar. Tash vazhdon kjo aktivitet, nëse do të ketë nevoj për ndoni dokumentacion, gjithsesi ndoni shërbim nga vendet, fqinje, të cilat kanë qenë pjesë të ishë Jugoslavisë, natyrisht se ne kontaktojmë me partnerët tonë të cilët i kemi në region. Ne jemi antarë programin për drejta civile, organizata jonë është antarët e gjitha rjetave
ma eminent të ofruzit të ndimës ligjore në region, kështu që shumicën për të cilave jemi dhe themeluz vetë bashkë me kolegë tonë në region. Që do më thonë, jemi shumir të organizum kuptim të asaj se sa mujmë me ofru në ndim ligjore në dërshtet nore. Kështu që në qofë se do të ketë dikush nevoj, është shumë e mundshme që përmes partnerëve të sigurohet dokumentacion nga vendet fëqinje, qofë nga Serbia, Moalizi, Macedonia apo Bosna. Edhe këto e kemi shumë shpesh në praktik, neve në ndodhë gati çdo ditë që kërkojnë shërbimet e tila. Gjithë ata qytetarë cilët kanë nevojë për këto lloj shërbime të ndihmës juridike, natyrisht se mund të adresojnë gjitha kërkesat në zyrat e juja, të cilat janë në rrugën Lorenz Antoni, numër 15 në lagjën Pejton, ose t'ju kontaktojnë në telefon në numrin 038-243-610 apo 038-243-611. Gjithë ju qytetarë cilët keni nevojë për këto shërbime, naturisht se e keni mundësin edhe keni një adres ku mund t'i drejtoni për t'i realizuar këto të drejta. Jo, përmendëm pak si tërthore zi edhe atë pjesën e projekteve. Për posa soj pjesës projektit bazë që e keni në Kosovë, keni edhe projekte tjera. Kryesisht jeni të fokusuar në dy çështjet mëdha, cilën thash edhe jeni të specializuar në mbrojtjen ligjore të refugjatëve dhe azil kërkuzve edhe në pjesën e që në vazhdimësi jeni duke punuar në parandalimin e pashtetësisë. Mund të ndalemi të flasim pak për këto dy çështje të cilat një pjesë e madhe e qytetarëve nuk e kanë idenë që ose realisht vetëm çfarë shohim, lexojmë përmes mediave që si mund të ketë dikush që mund të kërkojë në Kosovë azil. Mirë, po në fakt ne kemi këtë problem, se bashkarisht edhe vitin e kaluar kemi implementuar një projekt, pjesët cilës kemi qenë edhe ne, mirë, po ju jeni ajo organizata bazë cili jeni duke i ofruar këto shërbime, sepse jeni të specializuar për këtë lëmi. Realisht edhe keni ndihmuar edhe institucionet. Ta cek një faktor, programi ynë këtë vit feston 20 vjetorin e punës si organizatë e pavarur. Ndonë se një kohë ka qenë edhe pjesë e këshilit norvegjes për refugjatë. Do thotë, në një farë mënyre, e gëston një tradit e vjetër. Ndërkash, ne kemi fillu punën me qashtë e migracioni, gjithësisht azil kërkuze dhe refugjatëve në vitin 2010, si pjesë e marveshjeve të cilat i kemi me UNHCR-in. Duhet të ceku, do mos do shmërish që egzistenca organizatës sonë dhe puna i mirë, shkelqyshme të cilën e kemi bua dhe rritash, është një mast madhe edhe merite UNHCR-it në Kosovë, me cilët kemi partneritet të përhershëm dhe cilët në mbështesim pa rezervë. Kështu që këto dy aktivitete, dhe thot, aktivitetin në qashtet e azil kërkuze dhe refugjatëve dhe në parandalimin e pashtetësis, jonë të lidhona me projekte që latin e kemi me UNHCR-in. Cile kategorijet qytetarve kanë qenë ose kanë probleme më shumë me këtë, jo me pjesën azil kërkuzi, po flasim për pjesën e pashtetësis, sepse ju për vitet tona keni bërë regjistrimin civil, sidomos për një grupë caktum të qytetarve. E mbleve vetëm një minutë që se kemi kote, do më thonë për mështu jesim bërë shikuzve, do më në qashtje azilit edhe refugjatve, do në Kosovë, dikush të habitej, se a mund të kërkoj dikush azil ose të kërkoj tjetë refugjat në Kosovë, kemi raste. Dhe thëtë, është interesant që Kosova ka kriju një sistem shumë mirë të trajtimit të personave të cilët janë në nevoj për ndihmë ndërkombëtare. Kështu që, dhe thëtë, në bashkëpunim shkëlqyeshëm me Ministrinë e Punët Brendshme, me UNHCR-in, programi ynë i ofron ndihmë ligjore personave të tillë prej momenti kur ata futën në teritorin e Kosovës. Dhe thot, i mprojmë të drejtë atitudine për të kërkuar ndihmë në mbështetje ndërkombëtare në Kosovë. Kosova s'ka qenë atraktive, sepse Kosova dhe tash është vend tranziti për refugjat. Me gjithat kemi raste tash, veç kemi një numër, konsiderushëm të rasteve, ku personat veç kanë marë status në refugjatin Kosovë,
e asit të mbrojtës së përkohshme kemi mjaft, që do thot Kosova gradualisht po shëndrohet në nivel i cili është atraktiv dhe interesant për persona të cilët janë në lëvizje, domthon në këtë pjesën e emigracionit. Neve jemi të kyçun, do thot tër kohën në këtë procesin e azilit, ta quaj kushtimisht, domethënë edhe në përcaktimin e statusit të refugjatit, edhe në monitorimin e kufive, edhe në çështë integrimit të tyre, masi ta fitojnë statusin e refugjatit. Do thotë, është një fush shumë e gjërë ku programi ynë është i kyçën për mes projekteve të në Hacerit. Kjo ishte, domon, është shumë interesant, me qenë se lamia e migracionit e refugjatëve është shumë atraktive, po sa qishë tash. Tash edhe në këtë mujtë është edhe java e refugjatit, nëse zgaboj. Po me datën 20 qëshorë, është po është dita e refugjatëve, është një, ndigjën, praktikisht fenomeni i refugjatëve është i përhershëm, është fatkeqësi që në botë gjithmonë ka konflikte, ka levizet njerëzve. Këtë moment është mjaft atraktive, jo atraktive, kërkoj falje, domthonë është shumë akute çështja e azil kërkuesve nga Ukraina. Ku kemi disa të cilët kanë mrit tani më, me gjas presim që të ketë më tepër. Me gjitha të në kohën punoj me azil kërkues nga Siria, nga Afganistani, nga Iraku, Irani dhe vende tjera të lindjes së mesme. Dhe po them, jo vetëm në nivel vendor, por nikosisht, si që ceke ma heret, ne punojme edhe në nivel regional, ku mundohemi që ti kryojmë praktikat e njejta në përvende, me qenë se ka mja probleme në trajtimin e azil kërkuzve në shtetet ndryshme, po sa që është qashtja e kufivo shumë ndishme. Po them, kjo është një temë për cilën ke mujtë një ditë me organizu një bisedë veçantë. Qashtja e parandalimit pashtetësis është një qashtja e cila ma tepër është ndërlidhën, do thot, me personat që jënë këtu. A kemi akoma qytetarë që? Ka qytetarë akoma, mas shumë ti normal, pra po e theksoj, po e përsëris, jënë nga komunitetet Roma, Shkali dhe Egjiptian, të cilët tradicionalisht nuk jënë registru. Dhe thot, është një vazhdimësi e një mungese qysh prej kohënave të ma hershme. Është një problemi të rashiguar me... Problemi cili të rashiguar, dhe më thonë, me dekada, të cilin në një mënyrë, në një formë, në një mas të madhe e kemi në Kosovë, e kemi eliminu, dhe thot, me një punë më të vërtet shumë vetmohuse të gjithë aktorëve, Cilat janë procedurat ligjore që një qytetar i cili është pashtetësi, cilat janë ato procedurat ligjore që... Nuk kanë ndonjë formalitet veçantë. Duhet, dhe më thonë, t'ju drejtohet juristëve tanë, t'ju drejtohet në zyrën tonë, pas të e ata dhe të japin këshillat ligjore të nevojshme. Nëse e shojnë të arsyshme, pas të e dhe do të përfaqësojnë palën, si palin, që ofse e shofin që pala ka nevoj për përfatësim. Për ndryshe, ka raste shumë të fështirat e cilat do mos do duhet shkoj në përfatësime, ligjore, në për organa administrativë ose në gjukata, me qenë se kemi situata ku për shemull me generata nuk janë të registru me familjet. Filona e prej gjyshit, vjen dërit të një për e mbesa, dhe duhet do me thome fillu procedurën prej registrimit të mos flasë prindit, po ma dje edhe identifikimit të pararsve në mënyrë për me mujt me identifiku dhe me i registru fmit e posa lindur, nëse fmit në një morë saktumë. Natyrisht, kjo efekti i pashtetësisë ka ndikon jashtëzakonisht tepër të këta qytetarë, sepse realisht në aspektin juridik këta qytetarë nuk ekzistojnë. Në aspektin nënën tjetër, de facto, këta qytetarë janë këtu, jetojnë këtu, mundohen të punojnë, të realizojnë drejta mirë, po edhe për mënyrën e realizimit të drejtave mu përshka këte
statusit që janë pashtetësi, ka njerëz zakonisht tepër pengesa që fillimisht drejtën e elementare të zëm, kur drejtën e votës, mandej edhe në edukim, është kogja problem që të vazhdojnë edukimin për, sidomos për fëmijë, cilët nuk janë të regjistruar ose janë pashtetësi, është një procedurë standarde regjistrimi në shkollë, duhet të ofrosh një dokument, certifikat lindjes, që ta dëshmosh fillimisht moshën, vendin e lindjes, ai plotson ato kushtet e kriteret për të regjistruar dhe për të vazhdu më tepër. Do të thonë, këto janë është një problematik themelor. Po, është një problematik, ndoshta tingëllon jo fort e rëndësishme mirë, por në jetën e përditshme është qytetarët pashtetësi kanë vështërsi jashtëzakonisht tepër të mëdha. Në teorinë shpesh ta persona edhe quhen si persona të padukshëm. Kjo do thotë që këta persona praktikisht të cilët nuk kanë dokumentacion, nuk kanë identitet, ata nuk ekzistojnë para ligjit e tillë. Kjo nën kupton që ata s'mund të realizojnë asnjë të drejtë të njerëzit. Edhe ndonëse kjo mund të duket një çështje thjesht apo jo shumë e rëndësishme, kjo në vërtet është çështje, një çështje shumë e rëndësishme, një çështje themelore, një drejtë e cila parashihet edhe në të gjitha instrumentet ndërkombëtare për të drejtat njeriu edhe në kornizën ton ligjore. Prandaj i bëj ftesë të gjithëve prindëve, të gjitha tyne të cilët kanë raste ose që të angazhohen në regjistrimin civil, në sigurimin e dokumentacionit, për shkak se jo që të hasim pengesa, por si të tillë nuk do të jenë praktikisht të njohun askund para ligjit. Pa identitet ligjor, nuk mund të realizojsh asnjë drejtë. Prandaj kjo është shumë e rëndësishme që çdo person të ketë tjetër regjistruar, të ketë identitetin e vetë, dokumentacionin personal dhe të mund që të ato para kushtet cilat janë nevojshme. Natyrisht se drejtat civile po shprehin kështu me termin amerikan, sepse me termin evropian një është drejtat e njeriut. Natyrisht se ajo pjesa e mohimit të drejtave të njeriut ose drejtave cilat janë elementare, bazë, paraqesin edhe një lloj problemi, sidomos për kategoritë caktuar me cilat cilët sa po i përmendet personat pashtetësi dhe në edhe një kategori të qytetarëve cilët vërtet janë të diskriminuar nga pjesa tjetër e grupeve tjera etnike. Me sa di unë ju i keni edhe fushëve primtarine këtë pjesës e diskriminimit me cilën vazhdimisht mundoni edhe i trajtoni dhe rastet e diskriminimit. Jo vetëm në aspektin etnik, mirë po dhe në diskriminim në gjitha aspektin, sepse nga njerë, kur themi diskriminim, është një term shumë i gjanit cili përfshin një kategori kogja të madhe të formave të diskriminimit. Të trajtimit, po. Praktikisht ne në çdo projekt tonin, si çështje, këta po e quajnë në gjuhën angleze thuhet cross-cutting, domthon issue, domthon si çështje e përcjellse është edhe domethën trajtimi i diskriminimit. Megjithatë, kemi edhe projekte të cilat fokusohen, tani jemi të zhvillu një projekt, të mbështetur nga ministria, nga ambasada norvegjeze përmes skemës KSCF-s, dhe i cili trajton diskriminimin në mënyrë specifike. Në Kosovë ndoshta problemi më i madh është edukimi të drejtave të njerëzit. Do thotë, kemi shumë qytetarë që çdo ditë diskriminohen. Megjithatë ata nuk janë të vetëdijshëm vërtet që janë të diskriminuar. Prandaj pastaj edhe vetë ato institucione, ata individ, ata persona përgjegjës që duhet të merre me këto çështje, nuk e njohin mirë lëmin e diskriminimit, domthonë nocionin e diskriminimit, dhe në një farë mënyrë trajtimi i tillë i ndryshëm i cili paraqet diskriminim kalon në mënyrë të heshtur pa u adresuar si i tillë. Kemi filluar, do thotë, në nivel komunal ti trajnojmë dhe të ngrisim kapacitetet e njësive për të drejtat e njeriut
në shumicën e komunave në Kosovë, të cilat do duhej ose janë kompetente që të merren pikërisht me çështjet e diskriminimit dhe respektimit të drejtave të njerëzit në nivel komunal, ku edhe fillon çdo aktivitet, çdo punë. Mirë, atëherë na i mund të falenderoj shumë, ne kaq kishim kohë për sot. Edhe njerë të gjithë ata qytetarë cilët kanë pikërisht këto probleme, sidomos ata cilët kanë probleme me pashtetësi, natyrisht se kanë një adresë, kanë një adresë ku mund të drejtohen që të marrin këto shërbime të ndihmës juridike, shërbime të cilat ofrohen falas për ata qytetarë. Zoti Naim, edhe njerë të falenderoj shumë për kohën dhe për informacionet që i ndatë bashkë me neve dhe me interes për publikun. Ju faleminderit për ftesën, jemi gjithmonë të gatshëm që të japim kontributin tonë në çdo aspekt. Ishte knasi. Shikues të dashur, kaq kishim për sot, natyrisht ne do shihemi edhe në javën tjetër me një temë tjetër, me mysafir po tjetër, natyrisht se deri atëherë urojmë dhe shpresojmë që ju ta kalonin një periudhë sa më të mirë. Ju falem deri shumë për vëmendjen.